Ndërkohë, kryeparlamentari Glauko Njuca foli sot për proceset integruese dhe liberalizimin e vizave gjatë takimit me një delegacion austriak të kryesuar nga Karl Ilfing, kryetar i Parlamentit të Landit të Austrisë së Ulët. Në njoftimin e zyrës për media të kuvendit, bëhet e ditur se kryeparlamentari Njuca shprehu mirënjohje për mbështetjen të cilën Austria ja ka dhënë Kosovës në të gjitha fazat e shtëndërtimit dhe zhvillimit të saj, duke theksuar nevojën e vazhdimit të mbështetjes për liberalizimin e vizave, proceset e integrimit mbej dhe antarësimin në organizata ndërkombëtare.